Ka diçka primitive shqiptare që të kujton burrat e vërtet. Burrat e vërtet nuk lëpin çizmet e gjermanëve. Të nderosh miku që të ka ardhur në shtëpi, nuk do të thotë ti lëpish çizmet. Okupatori nuk quhet mik. Gjermanët nuk janë okupatorë. Mbaroi lufta, ikët. Base gabohen, po... Çdo ushtri që vjen nga një vend dhe shkel një vend tjetër, quhet okupatorë. Me Gjermanët ndonë ndryshe, ata sjellin për parimin. Gjermania, Europën e mplakur, e pastron nga fare bolshevizmit rus. Dhe pas këti pastrimi ushtri Gjermane, prap do të largohen atë dheon e tyre. Për kur djekin fqatrat, therin me bajonet, foshnjat, për parimin sjellin. Por ta e në zes për avin kutoj që shkojnë. Ju qenë këni komunist vjeri dashtur dhe unë nuk e ditë kanë. Komunist unë nuk jam, por e dua lirinë e banditim. Me gjitha të edhe ju erëherë shëroni ndo një Gjerman të plagosur. Gëzuar. Nga zorri i shëroj. Me aj sa bëni nuk ju ka hije që t'i shanit. Ju i dashur vjerë me këto mendime më kotë prish një reputacionin tuaj. Sepse besoj që edhe komunistët nuk ju kanë qef. Si të më kënë qef? Kur unë në rimontoj Gjerman të plagosur dhe hedhë në luftë kundër atyre. E pra interesat tuaj janë të lidhur angushme Gjermanët, ashtu si edhe të mijat. Ju merrni nga Gjermanët pacientët, unë mallrat. Pra, të dy kemi përfitim. Pash, nga zorri i shëroj dhe jo përpara Gjermanët. Aq më keq i dashur vjerë. Gjatë kohës që ka munguar, si të thuash, baba juaj, sepse ai u ndashëm shpejt nga jeta, është lënë harres figura e tij apo është kujtuar? Ma kanë bërë shpesh këtë pyetje. Ai ka pasur një profesion që për hir të specifikës duhet të thënë që vazhdimisht ka qenë prezent. Duke e parë në ekran, deri diku jemi midis reales dhe jo reales. Besueshme dhe të pabesueshme. Pikërisht, duke sikur e ke, sikur është prezent, për hir të specifikës profesionit. Por edhe për hir të asaj çfarë ai ka bërë. Ka bërë 29 filma. Disa figura, vërtet figura historike, si që është Ismail Qemali, apo dhe Skal Todri, ke filmi Udha Shkronjave. Dhe i vranët e yjet e nedvedja. Yjet e nedvedja, ose Kristobë Robën ke i tetin bronz, apo ja u labin ke në fillim verës. Vitet e para. Gjenerali në shqiz vdekur. Dhe më thënë, ka kryuar një galerit të të personajës, dhe mua më vjen mirë që edhe sot 25 vite nga të ndarjes nga jeta, personazhet e tij, filmat e tij shikohen me shumë interes, arrin të prodhojnë emocion edhe tek të rinj, tek fëmijët, të cilët nuk e kanë njohur të themi atë kohë kur xhiroshin këto filma. Dhe megjithëse Shqipëria ka ndryshuar shumë, shumë gjëra të asaj kohe për sot mund të jenë edhe të pakonceptueshme për brezin e ri. Kjo është diçka shumë e bukur që vërtet filmat përjetohen dhe ndiqen mjaft mirë nga këto lloj shtresash. Veç kësaj, se më duhet ta them, me këdo që kam pasur rastin që të takohem, komentet kanë qenë vërtet jashtëzakonshme. Jo vetëm si artist, po edhe si njeri. Vërtet ai kishte një dimension që jo të gjithë ne mund ta kemi. Ishte shumë fisnik, ishte shumë njeri i komunikushëm, komunikon të një lojë si me atë person që mund të kishte vite, që mund të kishte njohur, ashtu edhe me një person që sa po e njithë. Vërtet të artën e komunikimit e kishte të tin. Më kujtohet njëherë artisti popullit Suleman Pitarka, në një përkujtimore që u bë për Sande Prosin, dhe kishte shumë vite. Tha, dëgjoni, tha, ju më njini mua, tha, unë kam qenë njëri që s'kam lën person pa u konfliktuar, pa u zënë. Kështu kam qenë unë, tha, me të vetëmi person, tha, ju s'kam konfliktuar asë njërë, tha, ka qenë Sande Prosi, tha. Sigurisht, tha, jo për merit ti, me tha, po për merit ti. Dhe, pse e thasht, tha, sigurisht, tha, përdori humorin, sigurisht, ti. Por vërtet, i matë ka qenë i tilë, se nuk mbaj mënd kur, të kem dëgjuar një fjalë të keqe për shumë për një kolegun e ti, ose nuk e di, vërtet kishte një mirësi gati si shenjtor,
këto figurat që jo se është i matë, po kjo është e vërteta. Edhe të mendosh, dhe më thënë se ishte një natyrë sa e brisht, dhe më thënë sa e ndjeshme për gjera nga më, aq edhe një karakter aq i fort, dhe më thënë, që të përballonte krimet artistike të personazheve të një gamë shumë të gjerë. Domethënë që nga fshatari e deri tek profesori vazhdimisht punonte me detaj, vazhdimisht trurit ishin në punë. Unë kam asistuar në disa nga xhirimet që ai ka bërë. Dhe e shikoja me syrin një adoleshente, një djalë të ri, domethënë dhe më shmulitur vërtet ai serioziteti i tij në punë, ai më kujtohet që nëntori i dytë ishte mirë si vapës, 40 gradë temperaturë. Ai ishte i veshur me smokingun e tij, me mjekrën, me rrobat trashe sepse ngjarja do zhvilloi për nëntorin, po vetëm. Domethënë djerë se t'i kullonin, ata ke mjerët vazhdimisht me për t'ja thare, për këshu, dëmëhënë nuk e haroj këte më shkullitë, se ka qenë nga filmat e fundit, ti në të edhe njëshin, në duke të gjëruar, i lindur për këte loj profesioni. Dëmëhënë, figurat e tila madhore, i ka pasur në periudin e dytë të jetës ti artistike, që i erdi duke u konsoliduar, duke u formuar plotësisht si artist, me parametra vërtet të shkëllqyshëm. Unë tani jam 53 vjeç dhe më kujtohet shumë mirë që sa e vështirë ishte të bëj një karrierë në kohën tjetër. Sa në prosi i katarkuar atyre artistëve që kanë bërë një jetë krejtësisht artistike pa pasur asnjë lloj mbështetje të themi nga patericat e kohës, më thonë se s'ka pasur jetë partie.